Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ky është një nga ushqimet që shkakton kancerin më të madh. Ndaloni së ngrëni me një herë. Kanceri është emri i zakonshëm që përfshin një sërë sëmundjesh të lidhur me një proces të pakontrolluar që vërehet në ndarjen e qelizave. Kjo çon deri në vdekjen e pacientit, nëse nuk kapet që në fazat e hershme. Njihen më shumë se 200 lloj kancerësh, ku më të zakonshëm është ai i lëkurës, i mushkërive dhe i gjirit. Ushqimi është thelbësor në parandalimin e kancerit, por një pjesë e tyre janë shumë të rrezikshme për shëndetin. Hot dogu është një nga ushqimet më të dashur për një pjesë të madhe të njerëzve. Në SBA, më shumë se 7 miliard për tyre konsumohen çdo verë. Ata u futën fillimisht nga emigrantët gjerman në shekullin 19 dhe që atëherë u bën shumë të njohur. Megjithatë, ajo që është e vërtetuar është fakti që hot dogu është shumë i rrezikshëm për shëndetin, prodhohen në mënyrë artificiale dhe nuk përmbajnë asgjë natyrale. Ato janë një përzierje e mishit të derit, të pulës dhe të viçit. Në fakt përgatiten me mbetjet e këtyre, përbërës si koka, këmbët, indet dhe lëkurat e tyre me yndyrë. Ata përzihen me sasi të mëdha kripe, nitrate dhe kimikate të ngjashme, duke dhënë një produkt përfundimtar kështu. Shtohen po ashtu aroma të ndryshme. Universiteti i Hawaii paraqiti prova ku rezultatet ishin të tmerrshme. Sipas tyre, konsumimi i këtij produkti rrit rrezikun e shfaqjes së kancerit të pankreasit deri në 67%. Përdorimi i nitrateve dhe nitriteve rezultoi të ishte në sasi të mëdha, që janë shumë të rrezikshme për shëndetin. Kini kujdes se çfarë hani. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.